Partia Demokratike shpallet fituese edhe në Fier. Ky ka qenë rezultati për muajin maj, pas sondazhit të kryer në qarkun e Fierit nga Qendra për Studime Humanistike Gani Bobi. Si e kanë vlerësuar të anketuarit e qarkut Fier votën e tyre ditën e zgjedhjeve? Sondazhi i publikuar në televizionin Klan tregon me përqindje se 37.2% të anketuarve kanë votuar Partinë Demokratike, 36.6% Partinë Socialiste dhe 4.7% kanë votuar për LSI-në. Edhe në këto sondazh të përmuajshëm, PD kryeson me diferencë prej 1.4%. Krahasuar me muajin prill, diferenca mes këtyre dy forcave është rritur në favor të Partisë Demokratike. Përpos kësaj, në këtë sondazh vihet re një rënje e mbështetësve të Partisë Socialiste, si dhe forcës së tretë LSI-së, krahasuar me një muaj më parë. Në gjuhën e krahasimit është folur dhe në studio me Soni Lameçon. Analistët Mentor Nazarko dhe Artan Hoxha i kanë krahasuar këto anketime me zgjedhjet e vitit 2005. Pas ka rrjedhur goxha uji nga 2005-a, dhe do thotë që qarku i Fierit nuk është më ai qark i 2005-s e më parë, ku pretendoi se ishte një bastion i një fitorie ekstramajoritare të SMAJT-s, por me sa duket ka një evolim të elektoratit në këtë qark në arkun kohor të 4 viteve dhe gara në qarkun e Fierit duke se është shumë kompetitive. Kjo është diçka që e kem gjetë neve me sondat që, dhe më thënë, për mes anketave, një disponim që pak ka ndryshu edhe pse këtu shihet qartë se ende nëse do t'ishte e majta e bashkuara do të arrinte lehtë 52 ose 53%. Një tjetër rezultat i këtij anketimi është edhe shpërndarja e votës së deklaruar. Për Partinë Demokratike janë shprehur 44%, për Partinë Socialiste 43.2%, për Lëvizjen Socialiste për Integrim 5.7%, G99.2.9, PDI 1.1 dhe të tjera, të gjitha së bashku 2.4% duke mos patur një përqindje domethënëse. Po ti marrësh të gjithë partitë e majta së bashku, janë në avantazh përkundrejt të gjithë partive të djathta. Por kur vim tek vota e deklaruar pasi eliminohen të gjithë partitë e tjera të cilat kanë përqindje të papërfillshme, mos harrojmë që kemi ligji kod elektoral vendosur edhe pragje për koalicionin dhe për partitë në nivel qark. Gani Bobi ka vendosur të pyesë anketuarit në qarkun Fier se sa ata vlerësojnë punën e bërë në këto 4 vite nga kryeministri Berisha. 7.7% të pyetur vetë Partisë Demokratike cilësojnë të pasuksesshme punën e kryeministrit dhe 69.8% të pyetur vetë Partisë Socialiste cilësojnë të tillë. Ashtu e vlerësojnë 15.3% të pyetur vetë Partisë Demokratike, 23.9% të pyetur vetë cilët votojnë për Partinë Socialiste. I sukseshëm mendojnë 76.4% të pyetur vetë Partisë Demokratike dhe 4.7% të pyetur vetë Partisë Socialiste. Ndërsa, pa përgjigje, janë 0.8% që i takojnë Partisë Demokratike dhe 3.4% Partisë Socialiste. Do prisja që përqindja atyre që do të shpallin si të suksesshëm kryeministrin nga ana e PD-s të ishte më e lartë. Ky vlerësim për kryeministrin të përcaktoi edhe një ndarje të qartë të votës politike në qarkun e Fierit. Në këtë pyetësor nuk janë lënë pas as aspektet e tjera të jetës publike dhe ekonomike. 51.3% janë përgjigjur se gjërat përshkojnë në drejtimin e duhur në qarkun e Fierit, ndërsa 24.9% janë përgjigjur negativisht. 49% të anketuarve janë përgjigjur se nuk duan të largohen nga Shqipëria, ndërsa 37.7% janë shprehur se do të largoheshin nëse do t'u jepej mundësia. Të njëjtën e ardhshme, Gani Bobi do të publikojë një tjetër sondazh, i zhvilluar në qarkun më të madh, atë të Tiranës, duke ofruar kështu orientimin e publikut shqiptar, ndërkohë që i afrohemi zonës së nxehtë, kur do të mbahen zgjedhjet parlamentare të 28 qershorit. Se sa ka ndikuar fushata e deritanishme e partive në gardë, kjo mbetet të shihet në sondazhin e ardhshëm. Me një eksperiencë të jashtëzakonshme dhe i kontraktuar nga kompania amerikane Pensjon Berland, Gani Bobi ka publikuar exit poll-e, të cilët kanë qenë shumë pranë shifrave zyrtare dhe thuajse identike.